Juve për ju fajsoj, po qysh lejoni 11:15, edhe 11 seanca dash me fillu. Në rregull kështu. I parani nëse në parlament që shtu vonohen, atër dhe zyrtarë pas kanë drejtë më vonu. Shembull i keq. Mos të vononi, 11:15 i halasje sallë. Veç mos delni në sallës në rregull. Edhe mos të vononi, 11:15 hala, 11:15. Hajde, faleminderit. Publikisht, po edhe praktikisht, mos hysh, mos më dojë pra. Po punoj ka veç policia dhe stafi përcjellës. Deputet hiç. Ankesat nga mos konstituimi i kuvendit Edhe ju, po. e cilësuar Jo, për pare, hajde, nëse nuk janë diktuj, po e gjithë një marrëveshje politike këtë bashkë, po më intereson kush o vajton, edhe mas me rëndësi mos u vononi, 11:15. Përgjigj na okë. Hajde, për vonesën na fali. Për vonesën, për vonesën, pse e vonu? Për vonesën, po përgjigj na shumë mirë e kisë më vonu. Po me qenë se ku marrë 26 seanca, dhe 26 Edhe 27 e di që s'jep një vesh. 26 në VV-ja 10 4 minuta, nuk E para, e dyta, sa i takon iniciativës. Thanë që gjithmonë në thanë që po u vonoj. Që kur s'ka nisë me kohë. Ta që mora Me vime se kom viqe të me vime kohë. Jo, që sot s'pas Po ka për iniciativën ju, për respekt të iniciativës. Ju jeni avokat, kur shkoni një seancë gjyqësore, a shkoni, a bën me shku me mbyll derën e seancës ku mbahet çështja, edhe me thonë deri me një vesh, si dhe me shku në burg nuk keni me dal, apo duhet me hy me vendos me drejtësi. Çe bën avokat? A, na, jo, e, apo të masori më të që 3 muj ditë po merr rrog asnjë punë. Do të thonë, ka gjasa që 3-4 vepra penale jeni ty, potencialisht. Jeni ty stimulu që po punoni, po kryni vepër mashtrimi. Po, e ke thonë një dyta, lem të shpjegoj. Jeni potencialisht po kryni vepra, po nuk po do me fol, po keni drejt me fol. Jeni marrë vesh për pushim. Nuk keni drejt me fol. Mas pari një. Veç jeni vonu 11 të Edhe një herë. Unë i 11:20 profesor nuk bën çfarë do Nuk është shembull i mirë. Nuk është shembull i mirë. 11 i po do me mësu mu. Një ti o dosh A më pyete për idenë tonë? Unë po të pyes edhe një herë, avokat, a duhet me mbyll seancën? Duhet se ju s'po merrni vesh. 27 herë s'ka në botë që shtu çka keni bërë. 27 herë s'po merrni. A ka Nuk keni. A mundi me pozicion? Pjesa jonë është Jeni marrë veç për me po pjesën e Bajramit. Veç për çata jeni marrë vesh. Keni pas nesër, mas jo Bajramit keni shty për sot. Pa e ditë fajtorin, s'u ne zgjidhëm çështjen. Po mi, s'po dojmë me ditë fajton apo dojmë zgjidhje për juve. Ju kem dhënë votat, nisë na intereson fajtori. Unë ta bona krahasimin me Po e ke po shumë gabim, shumë gabim. Unë vjen shumë keq, Me po thonë çështë gjithë që kanë sa krahasime mos i avokat. përdor te Me studentët. thonë, Mos i me përdor. thonë, me thonë gjithë kanë faj, është me thonë dhe vendos Deri që tu në sallë sa jeni gjithë keni fajt, gjeni zgjidhje brenda s'po na intereson hiç. Jashta politike, jashta Ju jeni politike. dy avokat, edhe një fjalë ju. Ju jeni dy avokat. Ju jeni një nga arritjet ma civilizuese të civilizimit që përkasim na. Po, Është ajo që quhet ju e dini individualizimi i përgjegjësisë. po. S'ka përgjegjësi Pse s'ki fol vetë për çto se se që do fjalë s'ki fol seancën e parë. kolektive. Pse s'ki Se fol? s'lejon Pse debata ki midore. pse ki lanë 27 herë me ardh? Pse s'po del media me thon kush o fajtor? I kom thonë Jo krejt. 27 herë. I kom Pse thonë. s'vjen me kohë? ti? I kum thonë, Jo, jo, vjen me kohë. Jo, ku ke shumë avokat? Ku ke? Mirë, Jo, ti përpara të gjithë pyesë ti hine kësi lloj po do me na mësu. Unë ta thash mendimin tëm. Nuk i drejt me Unë fol respektoj, je vonu. Isha sot në një.